Territori shqiptar për datën 29 qershor do të ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme me mot të kthjellët dhe temperatura të larta në pjesën më të madhe të vendit. Gjatë pasdites në zonat malore lindore dhe juglindore, pritet të ketë zhvillime vranësirash të shkurtra që mund të shoqërohen me reshje lokale dhe rrufe. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 16 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale pritet të arrijë deri në 33 gradë Celsius në zonat e ulëta perëndimore. Era do të fryjë mesatare nga drejtimi veriperëndimor, me shpejtësi 6 deri në 13 metër për sekondë ndërsa në bregdet mund të kapë shpejtësi deri në 16 metër për sekondë. Deti parashikohet me dallgëzim mesatar nga 2 deri në 4 ballë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 16 deri në 32 gradë Celsius. Kukës, 15 deri në 30 gradë. Peshkopi, 14 deri në 28 gradë Celsius. Tiranë, 18 deri në 33 gradë. Durrës, 19 deri në 32 gradë. Kavajë, 18 deri në 32 gradë. Elbasan, 17 deri në 32 gradë Celsius. Berat, 17 deri në 33 gradë. Korçë, 14 deri në 27 gradë. Vlorë, 20 deri në 31 gradë Celsius. Gjirokastër, 19 deri në 33 gradë. Sarandë, 20 deri në 32 gradë Celsius.